Tararam, veç unë e kam hamburger, mos pa prek mu. Dhe hogrë, është ora një e natës, pe provojnë hamburgerin ma të ri në Prishtinë. Jemi te Bear Burger, këtu në rrugën në Pejton, vendi i ri u hap që disa muaj. Ta djemtë e kanë pru një shije të perëndimit të Evropës, Amerikës, Latin Amerikës, po edhe pak Japonisë, se i ki do sene si për shembull rock chicken, tempura fried chicken që dush me provu, kanë bo një sistem që na, na i ka mungu Prishtinës. Hera dytë, po hera dytë që më provu një herë, është që do të them që ke shumë i shijshëm, erdha prap, triple cheeseburgers. Po foli ma shumë, Bja gjes me një herë, afro më afër, që buka but, plot sos, mishi juicy. Mm, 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 mm. është një kështu plot shije, pak djeks, përbërëse të freskët, me kastraveca turshi, çka që qit tjetër sene sekret që më është shumë me të kënash. Një me me ka e ka të shijen si më konë diku në Barcelona, a në Lisbon, Portugali, sa shumë interesante kjo. Që e ka mungu Prishtinës. Kulturë tjetër hamburgera, që do është Bear Burger Club. Tu doni me provu. Ndash një e ditës, ndash një e mëngjesit si thash, doni me provu. Një hongër. O bro, nëse të lash ti me shtu kështu. Hajde. Me me plot sosa. Ja menjun, kallzoja menjun që është atëherë.